Përshëndetje miq, jemi së bashku në Balkan Magazin këtu në Ora News, unë jam Linda Karadaku. Do të flasim sot me Florent Mehmetin, është nga Teatri Oda në Prishtinë. Do të flasim për një bashkëpunim kulturor që ata kanë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me Bless and Rest. Po për këtë më tepër do të na tregoj Florenti. Përshëndetje Florent. Përshëndetje. Të falenderoj që jemi ne në Balkan Magazin. Faleminderit shumë që më dha mundësinë të jem në Balkan Magazin. Florent, cili është bashkëpunimi që keni ju me Shtetet e Bashkuara, me Bless and Rest? Po, Teatri Oda me Teatrin Bless and Rest ka një bashkëpunim që tash është ka një histori 10 vjeçare dhe ka filluar qysh vitin 2004 kur ne jemi takuar pothuajse rastësisht në Prishtinë, kur ata erdhën të shohin një prej shfaqeve tona dhe prej atij momenti në një farë mënyrë kemi thurë një bashkëpunim dhe jemi pothuajse jemi bërë një familje artistike. Dhe qysh prej atëherë ne kemi pas bashkëpunimet shumëta dhe bashkëprodhimet shumëta, duke fillu prej vitit 2005 kur kemi pas shfaqen Lying në Prishtinë që ka arë nga Bless and Rest dhe për të vazhduar në vitin 2008 kur kemi pas bashkëprodhimin ton të parë në New York dhe kemi shfaq shfaqen Dorontina bazuar në romanin e Ismail Kadares për të vazhduar me një tur balkanike të Dorontinës në 2009. Dhe pastaj në vitin 2012 ne kemi punuar një shfaqje tjetër të re, shfaqjen Burneshat, e cila është gjithashtu bashkëprodhimi i Teatrit Oda dhe Teatrit Bless It and Rest. Për të qenë këtu sot në vitin 2015 në New York, ku po shfaqim prapë shfaqjen Dorontina në një version të ri me një kast aktorësh të re, dhe po e vazhdojmë bashkëpunimin duke shfrytzuar kohën tonë këtu që të flasim edhe për bashkëpunimet tona të reja dhe për bashkëprodhimet tona në të ardhmen. Si është pritur Dorontina në New York? Dorontina është pritur jashtëzakonisht mirë. Është krenari për neve që të shfaqim para publikut amerikan një prej, do të thoja, krye legendave të letërsisë shqiptare, atë mitit Konstantinit dhe Dorontinës, e cila flet shumë për kulturën shqiptare dhe gjithashtu krenaria është edhe më e madhe kur këto kur publiku bashkohet, meqense po flasim për një shfaqje dygjusore, shfaqja luhet në shqip dhe anglisht nikosisht pa përkthim dhe pa titra, është një koncept që kemi ndërtuar ne bashkë për të gjetur moduse artistike, do të thoja, ose elemente artistike, të cilat e bëjnë edhe më interesante dygjusinë si till të ndërthurur mbrenda në shfaqje. Dhe kjo ka mundësuar një çësje të dy anëve të publikut, atij shqiptar dhe publikut amerikan, për të parë një shfaqje bashkohore, një shfaqje bukur të mirë dhe gjithë ata që po vinë në shfaqje po kanë fjalë më të mira dhe po shumë shpesh edhe po preken për të qenë për të pasur këtë eksperiencë edhe më të madhe për ne. Si ka qenë reagimi i publikut? Çfarë kanë thënë ata? Nga njerëzit që keni takuar? Kryesisht ana amerikane e ka pritur shumë mirë duke mos qenë të njoftur shumë me besën shqiptare, me këtë element kulturor që është unik. Është unik në llojin e vet, po. Po, dhe shqiptar. Dhe është te ne shqiptarët, ndoshta sa di unë është pothuajse si i tilli vetmi në gjitha kulturat, me peshën dhe me kompleksitetin që ka. Dhe kjo ju ka bërë përshtypje shumë, sidomos të shtruar në një mënyrë bashkohore në një teatr që është bukur fizik, me një kast përzime aktorësh dhe kryesisht komentet kanë bënë me mahnitjen prej funksionimit të dygjusisë, me lojën e shumë të mirë të aktorëve, me vetë i skenimin, me gjetjen e zgjidhjeve skenike, dhe pjesa shqiptare e publikut gjithashtu për pos gjitha këtyreve kanë ndjerë dhe një mallëngjim, kanë ndjerë dhe një të nkohë një krenari të madhe që kultura shqiptare po arrinë të prezentohet në një format të tillë para publikut amerikan, apo thënë më mirë në kryeqytetin kulturor të botës në New Yorkun, ku atë shumë ndodhë mërënda natës dhe atë shumë shfaqe teatrale ka, kështu që kjo ndjenje krenaris i ka për cilë, po thuj se gjdo natë publikun shqiptar. Po edhe për ju besoj që ka qenë një knajsi e veçantë, që të jeni në një shfaqe të tjilë. Pa tjetër, është knatësi e veçantë që të punohet së pari në përgjithësi në një bashkëpunim ndërkombëtar, po ky bashkëpunim i joni me Bless It and Rest dhe me Amerikën dhe me New Yorkun është edhe më i veçantë, me qenë se flasim dhe
punojmë rreth një teme kryekput shqiptare, një teme interesante për t'ja prezentu botës, për t'ja ofru këtë përvoj artistike edhe botës, dhe kjo, për pas kësaj edhe elementet tjera që janë profesionale e shkëmbimit kulturor, e shkëmbimit të përvojave, shkëmbimit të shkollave, e bënë këtë përvoj shumë unike dhe shumë cytëse. A mund të shpjegosh pak më shumë edhe për shikuesit tanë se si filloi bashkëpunimi me Blessed Unrest? Po, Blessed Unrest janë drejtuesit e Blessed Unrest, Matt O'Pertany dhe Jessica Burr, kishin marrë një udhtim. Spari, Jessica kishte qenë e njoftuar me Shqipërinë përmes disa shokëve të saj që kishin studiuar në Angli qysh vitin 93. Dhe kjo i kishte dhënë asaj një kuriozitet për të shku dhe ta vizitu Shqipërinë qysh vitin 93. Dhe si që dim, Shqipëria vitit 93 nuk ka qenë aja që është sot, ka qenë një Shqipëri e dalun për një... Si një vend i dal nga një diktaturë komuniste, nga shkatrimi... Komuniste i rënuar dhe... si që spjegon Gjesika në atë kohë, kur ka shku në një shtetë ku pëthuj se asë gjithë ka pasë, gjithë shka ka fillu të rindërtohet e të rime këmbet, njerëzit kanë qenë aqë të hapër dhe aqë të minë dhe isaj që i kanë ofruar gjithë shka që kanë pasë. Dhe kjo e ka bë Gjesika një farënyre që ti premtoj vetë vetës që një ditë do të kthehet në këtë shtetë, në këtë kulturë, në këtë kombë, dhe ti ofrej ditë shka si shkëmbim Shqipërisë dhe Shqiptarëve. Dhe pas taj në vitin 2004, Jessica dhe Matt të dytë kanë marrë një udhëtim, kanë pas një punë në Turqi, dhe duke qenë në Itali, kanë vendosur që për Italisë në Turqi të shkojnë përmes tokës duke përshku kështu Balkanën dhe duke provuar që të gjejmë bashkëpunëtor në fushën e teatrit. Dhe në shumicën e shteteve të Balkanit janë dëshpruar prej... problemeve që kanë pasur situatave? Dhe kualitetit të teatrit, një teatr i kontrolum kryet put prej shtetit në të gjitha vendet, një teatr pak ma konservativ, ma klasik, dhe kanë përfundu në Prishtinë të lodhur dhe duke pasur ftoht atë natë, dhe kanë ndëgju për teatrin Oda dhe kanë ardhë të shohin shfaqin që ka qenë atë natë, shfaqa ka qenë Trezërman të trash, një komedie një orë e teatrit Oda. Dhe pse në Shqip këta e shijuan shumë shfaqin dhe panë që kanë bëj me një teatr pak më dinamik, me një teatr që këtyre ju përqente. Kontemporan. Bashkohor, po, kontemporan, dhe edhe unë kur i takova, mendova që jënë në disa prej artistve që shpesh din të vinë në për Kosovë dhe të cilën personalitetet ndryshme jo vetëm të artit, dhe me qenë se kishim një thimë të nesëmë, një thashë nuk do të kemë shumë kohë të ju dedikoj atyre, po mund të kemi një kafet shpejt pas shfaqës rrëth 10 minuta, dhe këto 10 minuta mande ju bën një 5 orë të mira. Kjo të regon që ne shumë mirë u gjetëm e njëri tjetër një farënyre, i ndanim vizionet e përbashta për artin e kulturën për gjithësi, për pasasërisht për teatrin, dhe një farënyre shkua ma që mirë sa që nuk u shkëput kontaktin, ne betëm në kontakt dhe jo betëm në kontakt, po zgjeruam partneritetin ton duke punuar qysh prej asaj kohë, qysh prej vitit 2004 në mënyrë të vazhdueshme deri më sot, po besoj edhe në të ardhmen. Florent, kjo është pjesë e asaj që quhet diplomaci kulturore, që në fakt e bëjnë artistët, e bëjnë njerëzit, pavarësisht nga qeveritë përkatëse. Si e ndjerë ti duke qënë pjesë e kësaj diplomacie kulturore, këtyre marrëdhënieve kulturore midis Kosovës dhe Amerikës, ose Shqiptarëve dhe Amerikës? Mi u thonë drejtën, është ndjenjë e posaçme për ndonjë herë dhe dëshpru se për shkak të përkrajës dvogël që vjen prej vetë shtetit Kosovës, në këtë rasë për përgjithsi prej botës shqiptare të rafshit politik. Dhe duke qenë ashtu, si me thonë, është një krenari që silët në një rrëdhë dvogël të ekipit dhe tonën. Këtë krenari e ka bërë shumë të madhe, sidomos disa prej kritikave që kemi pas për shfaqen, e cilë një farë njëri nga ka njohur këtë mision ambasadori, cilë kritikat që kanë shkru për shfaqen, punën tonë e kanë shmu si ambasadori më të mirë të kulturës shqiptare këtu në New York, dhe po flasë për kritik amerikane, për kritik prestigjose. E kjo më ka bërë të ndihem shumë mirë dhe pa dashët që të marrë e poleta mbi krapo, me gjitha tënë, më ka bo shumë të ndije mirë që kom pas mundësi që të jemë përqus
i kulturës shqiptare dhe atë përqus në mënyrën më të denjë të mundur në një kualitet artistik që është dëshmuar edhe prej kritikës, po edhe prej salës plotë. Mos harojmë që jemi në New York, ku jemi bashkë me rreth 120 apo deri në 130 shfaqje që ndodhin gjatë natës dhe shumë e vështirë që të tërhiqet publiku, me zë ato ne kemi arritur që të kemi salën plot për çdo mbrëmje. Kemi pas edhe një shfaqje të veçantë në Westchester që është si për New Yorkut, në verit New Yorkut kemi pas edhe atje një publik shumë të mirë, një publik vendaset të Amerikës, po edhe një pjesë e mirë e komunitetit shqiptar që jetë në atë pjesë, dhe edhe atje kemi kalu disa momente shumë të mira dhe pas shfaqjes, dhe kjo gjithë kjo energji dhe ky, si më thonë, kjo njohje e misionit ton të ambasadorit kulturor na ka bërë që të ndihemi shumë më krenar. Florent, nëse mund të flasim kështu, publikut amerikan në veçanti, çfarë i ka bërë përshtypje nga shfaqja juaj? Ju e përmendët Besën, po e kam fjalën në përgjithësi me atë që ju çoni atje nga Kosova, nga shqiptarët, nga Ballkani, po edhe nga Evropa. Çfarë ju bëri atyre më shumë përshtypje? Përveç simbolikës. Po sigurisht, në shfaqja trajton temën e Besës në kuptimin edhe dramaturgjik, që vjen deri siç e dimë gjithë, rëfimin e Konstantinit dhe Dorontinës, ku Konstantini detyrohet të jep Besën për të martuar Dorontinën larg. Kjo lloj marrëdhënie, kjo forci e prezencës së Besës në kulturën shqiptare ka qenë përshtypja e parë që ju ka bërë në rafshin, do thoja, konceptual ose në rafshin dramaturgjik. Përderisa fizikaliteti i shfaqjes, elementet vizuele që janë të thjeshta në duket parë, po mandej që përdorën dhe bëhen disa gjetje të interesante artistike, ty shtu këtu dhe punën e aktorve, punën e paloshme, cilve du t'ju falenderojmë të gjithve për një punë të paloshme, sepse shfaqja është bukur fizike dhe bukur me elemente vështira fizike, ty shtu kësaj edhe elementin e dygjusis, këto kanë qenë ato që kryesisht njerëzit janë mahnit, sepse shpesh kam pa shfaqje cilat përdorin dygjusin në kuptimin e përkthimit, derisa një personazh flet në një gjuhë dhe tjetri përkthen, te ne kjo nuk është rast, te ne flitet në të dy gjuhët njëkohësisht dhe herë paralelisht e herë mbi njëra tjetrën, janë thjesht dygjusia ka qenë pjesë artistike, ka qenë mjet shpresë, dhe kjo shumë njerëzve ju ka bërë përshtypje. Florent, jemi duke folur për bashkëpunimin kulturor dhe marrëdhëniet kulturore midis shqiptarëve dhe amerikanëve ose Kosovës dhe Amerikës. A ka një bashkëpunim ose përpjekje për një bashkëpunim të tillë kulturor midis Kosovës dhe Serbisë që do të linte më njëan politikën dhe do të kishte atë bashkëpunim njerëzor, bashkëpunim midis artistëve, midis njerëzve të artit dhe kulturës që jo domosdoshmërisht duhet kaloj përmes kanaleve të politikës? Sigurisht që po, ne artistë janë ata që shumë shpesh ne harojmë edhe për njëri tjetrin se çfarë përkatësie jemi ose prej nga vim ose çka, sepse ajo që na bashkon janë thjesht vizionet, konceptet artistike, dhe kjo edhe me Serbinë këtë rast është në atrash, por natyrisht që bashkëpunimi me Serbinë nuk është i niveleve që do të ishte me vendet tjera për shkak të rrethanave që i dim, për shkak të historisë. Dhe mi e thënë drejtën, unë isho këtu ndoshta një dëmje madhe dhe bëhe dhe prej donatorve të ndryshëm, cilët një farë njërë artificiale kanë provu që të stimulojnë bashkëpunime Serbi-Kosovë, dhe me këtë ndoshta e kanë damtu një proces që do të ishte më i natyrshëm, një proces i një pajtimi nga dalë duke u balafaqu me të kaluarë. Unë për vete kështu e shë këtë proces, kur dy shëshri kanë qenë një konflikt, kur të gjatë, të përgjakshëm dhe të vështirë, pa dyshim që një proces i pajtimit duhet tjetë i shëshuar me një proces të njohjes reciproke, të, si me thonë, të që të vjetë në drita aje që ka ndodhur, të vjetë e vërteta, dhe kjo pastaj indimon shumë relaksimit të marrëdhënieve. Me siguri e dini që ka pas disa iniciativa, tash zvoni është një skenuar Romeo dhe Julieta, prej një aktori, me në regjine një aktorit njohër, sër Miki Manajlovic,
Po unë se kam pa shfaqen dhe nuk di shumë edhe për procesin, sepse dhe ajo ka ndodhë gjatë kohës sa unë jam këtu në New York. Kështu që nuk di shumë për atë proces, po kjo ka qenë një për iniciativa ndërshta më të mëdha në fushën e artit edhe kulturës për të, si me thonë, për të stimulu një bashkëpunim. Florent, ju folët pak e prekët në fakt për mungesën e mbështetjes së duhur nga shteti i Kosovës për artistët. Në fakt, të njëjtat ankesa dhe të njëjtat fjalë thuhen edhe në vende të tjera të rajonit. Po, le të qëndrojmë edhe pak te kjo. Çfarë konkretisht do mund të bëhej nga qeveria e Kosovës, nga Ministria e Kulturës për të mbështetur më shumë artistët? Po, unë mendoj që problemet janë në parimet, problemet janë në thjesht në politikat kulturore, ose më mirë thënë në mos pasje në politikave kulturore. Mendoj që konkretisht në Kosovë, ku besoj dhe jam i sigur që e një mirë skena, është një disproporcion i madhë mes përkrahjes që vjen prej publikut, po thëmë këtë ras, prej paras publike për institucionet e pavarat kulturës, për skenën e pavarat kulturës, është në disproporcion me aktivitetin që bëhet edhe me të arriturat. Në çdo matje të mundshme që kemi bërë edhe me disa projekte që kemi në Kosovë, siç është Forumi Kulturor, që është një rrjet i organizatave pavarura të kulturës, shihet që një masë e madhe aktiviteteve bartet kryesisht prej institucioneve që janë të pavarura dhe janë jashtë institucioneve shtetërore. Ndërisa përkraja është shumë e vogël për këto iniciativa, për këto organizime. Dhe kjo flet për një, do të thea për një mos politik zhvillimore. Thjesht, qeverisja kulturore në Kosovë ka ra në gratskën e një mos mundësie të tejkalimit të tranzicioneve, kisha thënë. Në një mos mundësie të tejkalimit të vetë vetës duke parë skenën si të tilë dhe duke futur elementin e meritokracis në punë, gjë që është normale dhe standardi i pa diskutuar në shumë vendet zhvilluara dhe në shumë shoqëri normale. Fatkeqësisht, ne ende jemi të fokusuar kryekput në institucionet publike të kulturës, duke aluduar që po zhvillojmë një kulturë shtetërore. Kjo në Kosovë ka qenë së dhe mësë shumë e shprehur edhe pas shpallës pavarësisë, sepse kultura është mendu që është ajo që do t'jep një identitet të fort shtetit Kosovës, që edhe mund t'jet e vërtet, po jo në mënyrë selektive, nuk mund të shijet kultura duke seleksionu iniciativat dhe ata të quen operator kulturor. Une e shëtë që kultura duhet tregu kulturor, duhet zhvillohet duke pas incentiva dhe duke pas investime aty ku mund të priten rezultate. Dhe ajo mund tjetë edhe publike, mund tjetë edhe pavarur dhe nuk do të duhet të ishte më rëndësi për vetë shtetin e Kosovës këtë ras. Publikut Kosovës, cilë tjenë ata taksa pagus që në fundit për cilët edhe krejt kjo bëhet, jenë ata që cilë do të duhet një farë njëre paraja atyre tjetë e kanalizuar aty ku rezultate është mëj madhë, ku fryti gjasat për fryte madhdoja e në më të mdhaja, dhe duke i heshë këto barierat të një mentalitetit pëthuajset një segregacionin mes iniciativave me bazë prej shtetit dhe iniciativave të pavarura kulturore. E qartë. Florent, të falenderoj shumë për këto intervistë dhe të uroj shumë fat me shfaqjet në New York. Faleminderit shumë, Linda, ne i presim edhe këtë javë bashkëdhetarët tonë këtu në New York dhe më gjërë, ku do të vazhdojmë të shfaqem, dhe i falenderoj shumë për këtë mundësi, duke ju uru punë mbarë dhe duke ju uru dhe shikuzve një ditë të mbarë. Faleminderit. Ishim me Florent Mehmetin nga Teatri Oda nga Prishtina, folëm për bashkëpunimin që kanë ata me Blest Andres në Shtetet e Bashkuara dhe shfaqjen Doruntina, që po japin atje një shfaqje në dy gjuhë, në Shqip dhe në Anglisht, mjaft interesante. Me Florentin folëm edhe për çështjet të bashkëpunimit kulturor dhe ky lloj bashkëpunimi në të cilin artistët bëhen ambasador të marrëdhënieve midis popujve, midis vendeve. Folëm edhe për mungesën në fakt të mbështetjes së duhur nga vetë shteti për artistët dhe veçanërisht për artistët e rinj. Kjo ishte Balkan Magazin për sonte. Unë jam Linda Karadaku, nga unë Miru Pafshin. Vazhdoni të qëndroni me programet e Ora News.